Po, thuaj e tani se këtu mes nesh jemi. Unë personalisht, vota nuk deklarohet në kuptimin teknik të fjalës, po unë kam bërë mbështetjen... Voton regullisht? Regullisht, unë kam bërë mbështetjen publike për mandatin e dytë të Ramës për vazhdimin e ciklit reformist dhe për një vendimarrje të përqëndruar... Në dorën e një personi? Jo të një personi, të një partije politike, për shkak të një për dy partive të mëdha, sepse, thash dhe jerë, jemi një fazë tjetër, rreziku autoritarist u shmang... Njerëzit sikur ne... Dhe duhet të ecim për para. Atere, ne jemi duke pritur të luda...